Nuk i deli nati pas ndarjes, buri mbulon lagjen me foto intime të ishte dashurës. Ndarjen nga ishte dashura nuk e ka përjetuar edhe aq pozitivisht një 44 vjeçar nga Como, i cili në form hakmarje ka mbushur muret e lagjes ku ajo jeton me foto të nxehta dhe në momente intime të saj. Në posterat e ngjitura i tregon edhe emrin, biemrin, numrin e telefonit, profilin e saj në Instagram si dhe adresën e vendit punës së 40 vjeçares dhe po ashtu referenca dhe fraza vulgare drejtuar asaj. Fletushkat me imazhet intime sipas hetuesve janë pjesëza nga një video e një marrëdhënie seksuale. Mes ish qiftit, ndoshta filmuar nga i dyshuari pa djenin e viktimës. 24 vjeçari tani është nën hetim për përndjekje dhe pornografi hakmarrëse, ndërsa më parë kishte kërcënuar ishte dashurën se do ta bënte të paguante.